shkumbin, kur ishe këto fotografi? Qa që konë mendje? Dere, Resul, dere fotografin, ta pysim shkumbinin, qëfar i vjen mendje, sa e rëshën menqes, mimozen? Mimozen, menqes, mimoza është, si zakonisht, është e mirë si tash. Po të isha me thonë, mimoza është, po mendoj, një person shumë i qetë në menqes, për e dalim prej mbrëmjes ku dikur në atër i fillojnë mjë ndezë bateriat. Në nxez e ka pak sistemin më nga dalë shumë. Dizel. Mirë për mbrëmje kjo e ka atë aktivitetin pak ma e gjallësht, ma komunikative, ma ka disponim ma të mirë. Une e kom punën nështë a ma heret reagoj për shkak se më duhet edhe aktivitetet e punës me për cilë produksionit. Dhe shtu, që atë them, si zakonisht, e kem një rutinë zakonshme mirë, po prapë se prapë përshtatemi me njëri tjetërin. Po, Mimoz, a këtëm të fotot, me qenë se i kemi përzgjedhur, kur ishe këto dy fotografi, qëfar të thonë, apo qëfar emocion është në gjallin, sepse njëra shumë më herët? Ajo shumë më herët është ndoshta viti 2005, ndoshta. Po, 2005, në Shkup është fotografia, e fotografuar në Shkup. Me një lokal, po me një ambjent shumë interesant. Dhe nëse harron, ti shkumbini se harron. Se harroj, unë e vujtjet si harroj. Si? Vujtjet nuk harrojnë. Kështu që, qka aty jo me re, këtu jo me vjetër. Qky është dalimi që unë e shot të vetë vetja. Kështu që s'po di. Këtu nuk pëdukësh që je asë me re, asë me vjetër. S'po di. Oshtë aty është bu një fotosesion, dhe kanë qenë disa fotografi shumë të bukrat realizuara në Shkup dhe kanë pas një sukses shumë të madhë, ndërsa kjo është një program, një gjirim i vitit të ri. Si është të këndosh me bashkëshortin? Po mirë, është knatësi, s'po di tash. A ka garë apo ka inat? Jo, nuk ka garë. Nuk ka garë, po unë e shkumbini kemi pas disa duete, njeri për tyne ka qenë shumë i sukses shumë, Jule Mimoze. Më ndje kemi pas trenat pa binarë që për mu është ka nga me e bukur që unë kam. Dhe tash e kemi bo një farë pa uze, tash mu zëtë bohëm na non stop gjithë me dalë bure gru, tash gjithë qysh duhet me knu bashkë. Shtu që të bojmë një pauzë. Cili egzot më shumë sukseset njëri tjetërit? Cili më bështet më shumë partneri? Regu drejtën, unë e këtu po flasë nështë apo marë drejtë, unë egzona shumë sukseset Mimozës përshkak se kjo është te për detaliste, te për i ka ato kërkesat specifike dhe di që munduhet për më arë deri të suksesi. Normalisht, edhe unë e munduhet me kom mirë, po nështë apërvoja ma e gjatë edhe praktika në punë e bëndë vetën edhe nuk e kthej kohën pas mas projektit, e përfundoj punën e di ato që ka bëj. Mirë po të rasti me Mimozën, me të vërtet i këzona se kjo është te për i jipët mas ati materiali muzikore se mas një projektit, deri në fund ka dëshirë me qua dhe kër e shoqi përfundon e shoqi atërë është shumë ma e qetë. Konkretisht me këtë projektin e fundit, kër e përfundoj e par që ke shumë ma relaksume, harroj parës me përmendë dhe producentin Nurtel, i cilë e ka bo një punë shumë të mirë me saj përket kongës, tekstit, edhe kongën me Alberia Hadërgjonën e ka Nurteli, edhe ka qenë një relaksim edhe për mu, kur e mpam një punë që ju bojë mirë, se na, se cili kangëtar, më stem artist, e she, e din qëfar punë e përbërnë. Na mui, ma din, me kaluë... Cili kriuës është i vetëdishën. Po, e është i vetëdishën, ti e vrenë. Shfar ka arritë. Edhe une e kom posë shumë një siguritë madhe që po bëtë një punë e mirë. Kjo gjithmonë, kjo ka besu në projekt. Në momentin kur ti besu në projekt, gjithmonë ki me posë sukses.